Ujësiesi i Durrësit ka filluar procedurat për rritjen e çmimit të ujit të pishëm dhe të shërbimit të largimit të urave të ndotura. Në bazë të ligjit, një procedurë e tillë parashikon dhe diskutimin me publikun, dhe pikërisht ky hap, para se sa kërkesa për rritje të çmimit i kaloi entit rregullator të ujit, është ezauruar sot. Në takim ku krahas drejtuesve të ndërmarrjes ishin të pranishëm dhe përfaqësues të shoqërisë civile, u debatua mbi arsyet dhe shkaqet e rritjes së çmimit. Sipas propozimit që do të bëjë Ujësiesi i Durrësit, një familje do të duhet paguaj gati 50% më shumë për faturën e ujit, në krahasim me çmimin që paguan tani. Aktualisht, çmimi i ujit të pishëm është 58 lek për metër kub, ndërkohë që propozohet të shkojë deri në 70 lek për metër kub. Edhe çmimi i shërbimit të largimit të urave të ndotura do të ketë thuajse të njëjtin nivel rritje, nga 35 lek për metër kub në 50 lek për metër kub. Arsyeja themelore që u prezantua nga drejtuesit e ndërmarrjes për këtë kërkesë të rritjes së çmimit ishte kostoja e lartë e prodhimit të ujit të pishëm, që sipas tyre ishte 73 lek për metër kub. Gjatë 10 viteve të fundit, çmimi i ujit të pishëm në Durrës është rritur në mënyrë graduale, pasi ka qenë edhe kushti institucioneve financiare ndërkombëtare me qëllim vijimin e investimeve për përmirësimin e infrastrukturës. Megjithatë, enti rregullatori i ujit jo gjithmonë ka pranuar kërkesat e tilla, pasi performanca financiare e Ujësiesit të Durrësit në kushtet aktuale nuk është në nivelin maksimal. Nga e gjithsasia ujit të pishëm që prodhohet në fush kuqe dhe fush kruj, vetëm rreth 45% e saj faturohet. Kjo do të thotë se më shumë se gjysma e sasisë së ujit shpërdorohet, pa e si ndërmarrjes asnjë të ardhur. Njëkohësisht, edhe uji i faturuar nuk arkëtohet i gjithë. Dy vitet e fundit janë shënuar rritje në nivelin e arkëtimeve, dhe gjatë muajit e parë të këtij viti, arkëtimet ishin 422 milion lek, afro 20% më shumë se vitin e kaluar. Por përsëri vetëm 70% e ujit të faturuar arkëtohet. Nisur edhe nga faktet, përfaqësues të ndryshëm të shoqërisë civile në takim shfaqën kundërshtimet e tyre me propozimin për rritjen e çmimit, duke theksuar se fillimisht ndërmarrja duhet të shfrytëzojë plotësisht potencialin që ka e më pas të kalojë tek çmimi më i lartë. Megjithatë, konsultimi me publikun është i domosdoshëm për të zhvilluar, por miratimi i tij nuk është kusht që çmimi të rritet. Tani mbetet në dorë entit rregullator të ujit të gjykojë dhe të vendosë mbi çmimin e ri.